Me nisjen e sesionit të ri parlamentar, kreu I Partisë së Lirisë Ilir Meta theksoi se prioritetet e opozitës do të jenë avancimi I projektligjeve që çojnë përpara përmirësimin e situatës ekonomike në vend që sipas tij po del jashtë kontrollit nga korrupsioni qeveritar. Ke qeverisë është korrupsioni I të skajshëm I kësaj qeverie, lufta ndaj cilit do të jetë prioriteti kryesor për partinë e Lirisë gjatë këtij sesioni. Sfida kryesore e opozitës është adresimi gjithë tyre problemeve dhe I çmontimit të kapjes shtetit. Njëkohësisht për Partinë e Lirisë është avancimi I gjithë projektligjeve, të cilat janë bllokuar prekohësh nga ana e qeverisë së rilindjes, siç është ligji për indeksimin e detyrueshëm vjetor të pagave. Gjatë një konference me gazetarët Meta paralajmëroi Ramën se do të marrë ndëshkimin e merituar me 14 maj, teksa u shpreh optimist për triumfin e opozitës së bashkuar. Shpreh bindjen e jashtëzakonshme që në 15 maj Shqipëria do të jetë krejt tjetër sepse demokracia në radhë parë është vendore dhe ne jemi sot dhe jo vetëm sot, por prej 4 vitesh në kushtet e një regjimi monist mizor. Vendor, kështu që dhe ndëshkimi mendoj që do tjetë tërsisht I merituar edhe kam besim absolut se opozita e bashkuar do të garantoj ndryshimin evonuar. Me të ndale dhe të treguesit për ngadarësimin ekonomik të vendit, ku fajsoj qeverin për kontratat korruptive PPP që si pas ti janë dhënë pa transparencë. Gjithçka zhvillohet në kushtet e mungesës së plot të transparencës për arsye të korrupsionit që është kthyer në të vetmin qëllim shtetëror të rilindjes. Lëmosh e cilësoi kreu I Partisë së Lirisë Ilir Meta pakun e ndihmës së qeverisë, duke shtuar se 500 milionë euro të mbledhura nga rritja e çmimeve shkojnë për klientët e Edi Ramës.